Të nderuar televizikues, mirëmbrëma. Pas tre ditësh fillon zyrtarisht fushata elektorale. Në fakt, kjo është një fushatë që ka shumë muaj që ka filluar. Opozita, siç ndodhë rëndomë, e fillon atë me kohë, sepse prit ditën e vetë. Por dhe maxhoranca me mënyrat e veta, me punët e veta, me përpjekjet për të treguar se si qeverisë e tjera, e ka filluar, edhe ajo e ka filluar këtë fushat me kohë. Është një fushat e ashpër, ndoshta nga më të ashprat e 30 viteve të fundit, çuditërisht në Shqipëri vijon të ashpërsohet, të ashpërsohen fushatat, politika shqiptare të jetë shpesh e ndezur, dhe produkti i saj shpesh nuk është i mirë. Sot unë do të kem në pjesën e parë, si që kam njoftuar më herët, e ana do të jetë përgjithsisht ditë intervistash, ku unë përgjithsisht do të kem një të ftuar, special, por me një arsye të rëndësishme. I ftuari im për mbrëmjen e sotme është Nasip Naco, kandidat për deputet i Partisë Socialiste në Berat. Shumë kush mund thotë, mos u ngatrova. Është vërtet zoti Naco dhe është kandidat i Partisë Socialiste në Qarkun e Beratit. Duket, unë e kam emërtuar zoti Naco, çudia është dhe e madhe e Nasip Naços. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua mbrëmjen e sotme. Faleminderit dhe juve për ftesën, zoti Rakipi. Ty më njëherë me një moment mjaft interesant që media shqiptare transmetoi pa kohë më parë. Regjia, lutem me sinkronin 1. Po ku jemë në si, ku jemë në burë, e, po, mi më vla, ka që partia kje di sa asë për pi gotë verës vjenë, po ti e dhe qytetarë, më vla. Por e pi një ju i gotë verë, që apo ke altë dhe shpalli në armik, ti i shpalluri, ti nuk e shpallur akoma, po ti në listje për armik, ku jemë, më vla, në shkatrolla, më burë, a? Shive që i të shive. O në si, në më folti. Jo, kjo është pak shumë, vetë, është nuk ka kurajë, si këtë i për më dhe do vjetë. Jo, kurajë ka i, po kurajë ka i, po ka atë burnin që do që të avrasin, të avrasin në meqelis, pas taj të rinjaj. Më shumë ka vra lona, me ka thonë të dhe lona gurin për aktite, ku përdojtë? Po, ona si. I me dy metra burë. Në rëbë një ditë, a ojë raki skrapaj, naftoj ditë, burë, a burë, ajde, të përshëndesim vla, ti është mirë. Jo e keni parë shpesh, sigurisht e keni parë për para nesh, për para se dikush, zoti Naco, të dorëzonte në media. Se në fakt atje ka fare pak figura, është Kryeministri Rama, Lefter Koka, që duket një personazh që e ka shtisur, duket sigur e ka shtisur këtë gjë, dhe Damen Gjiknuri në sfond që luan fort për Partinë Socialiste në videt që njojmë. Tani, zoti Naco, kur ju ka ardhur kjo video? Nga Edi Rama, ju, se jo kur ishtë dorëzuar medias, në silin muaj, dhe që me nduat fillimisht, kur e patë? Më thënë drejtë, nuk kam menduar asë gjë. Më mendoj që më ka ardhë kjo si video. Dihet që në politikë ka propozimet të ndryshme, ka ofertat të ndryshme, ka fyerje, denigrime, dhe unë kam qenë pjesë e politikës nga 1 qershori 2008-ës, dhe s'ka qenë oferta e parë dhe oferta nga partitë tjera, por gjithse cili bën atë që mendon dhe që ndjen kur i vinë oferta ndryshme. Nuk e kam bërë veten dhe kur kam patur propozime tjera, të pa natyrshme, dhe thoshe, që me vrap të vinja të kryetari partisë ose të kryetare e partisë, e të thoshe që zoti Rakipi më ka bërë këto ofertë, më propozoi këtë, këy më kërcënoi për këtë, siç bëjnë shumë të tjerë, për të rritur pjatën e tyre politike dhe elektorale. E kam parë si diçka ndoshta e natyrshme dhe të zakonshme që mund të bëhet gjithkujt. Nuk i kam rëndësinë dur në momentin.
disa pasazhe sigurisht që përkoni me atë që ndodhte me mua. Ai është kryeministri vendi, mund të ketë informacione të tjera që marrëdhëniet e mia me leadershipin aktual të LSI-s nuk ishin dha që aq të mira dhe aq pozitive. Sepse mbas dorëzimit të mandateve, mua më shkërkuar nga kryesia e vogël e LSI-s, më mbrapa bë dhe vendim që unë të ikja nga qarku Beratit dhe të mbuloja qarkun e Durrësit për shkak të largimit të zotit Koka. Duke mbajtur mandatin, nuk kam pranuar fillimisht, sepse në qarkun e Beratit kisha vite ku strukturat ishin të konsoliduar. Më shkërkuar një mënyrë paksa jo të natyrshme nga leadershipi që të zëvendësonja zotin Koka në Durrës për shkak të largimit të tij. Dhe momentet e para nuk ka qenë lehtë për mua për shkak të krijimit të strukturave dhe punës në teren, pastaj sigurisht që un kam vite në politik, duke marrë me strukturat, me konsolidimin e tyre, duke përgatitur për zgjedhjet e vitit 2021. Kërkesat e kryesisë ekzekutive, do të thosha, kanë qenë disi të panatyrshme, kërkonin që nuk isha i mbi natyrshëm, të të merrja një numër mandatësh që po t'ja u them çfarë kërkonte LSI-ja nga mua dhe ju do qeshni dhe jo, do shkojmë te kjo pikë. Dhe ju dhe qytetarët, kështu që po okay. Okay, megjithatë jam serioz në këtë drejtim. Kemi një të mbaroj këtë dhe okay. Dhe i kam thënë që mundësitë e LSI-s janë deri në këto limite, të mund të drejtoj. Pra ta filloj atje ku e la zotin Koka me dy mandate dhe të konsolidojmë për të vazhduar me te. Po mund të bëjnë atë që është e panatyrshme, qoftë për mua dhe e parritshme dhe për edhe ëndra ndonjëherë nuk mund t'i krijosh dhe fantazinë në atë mënyrë sa për atë çka kërkon te LSI-ja. Ndoshta mund të ishte pretekst për të më lëvizur përsëri nga qarku i Durrësit, të çështja e tyre nuk është më çështja ime. Më shkërkuar që të kthesha përsëri në qarkun e Beratit. Kam rifilluar që të mersha me strukturat në qarkun e Beratit. Ndryshe nga vatja në Durrës, kam kërkuar që të bësh një vendim kryesie, pasi unë kështu e mendoj strukturat partinë që funksionojnë forumet, dhe mbas disa kërkesave të mia për Durrësin është bërë vendim kryesie. Më brapa pastaj më thanë që do ikësh në Berat dhe ne do marrim dhe vendime për katës, që të mblidhen forumet, kryesia e vogël, ekzekutive e madhe, komiteti drejtues për të thënë që unë jam drejtuesi politik i qarkut Beratit. Dhe mbas punës në teren, më kishin ardhur sinjale që dhe kërkesat për Beratin ishin më të mëdha se ishin mundësitë e realizimit të LSI-s. Dhe çuditërisht, unë duke qenë në teren, shikoj që janë prezantuar dy kandidatë në qarkun e Beratit. Beratit, po. Nga i moment kam të prerë çdo lloj marrëdhënie, nuk më thirrën më komunikoni diçka ose të ndaheshim duke pirë dhe një kafe për të thënë arsyet. Sigurisht që askujt nuk jam lutur deri më sot çka kam arritur, qoftë në politikë dhe qoftë në karrierën time profesionale. As jam lutur dhe as më janë lutur, por gjen një konsensus me dikë që do të punosh apo me institucione për kac. Të vazhdojmë si nga ky moment, un jam drejtuar profesionit tim, sepse në qoftë se ka manifestuar karakter në këto vite për shkak të pozicionit dhe profesionit që kam, pra mbarimi i fakultetit juridik, puna si avokat, prokuror, ministër drejtësie duke u kthyer përsëri në fushën time në studion ligjore, po përgatisja infrastrukturën ligjore, pra për të përgatitur një anar të regjistrohesha në tatimet për qenë korrekt, po përgatisja stafin e avokatëve që do kisha si ndihmës. Kur Befas erdhi propozimi? Ka ardhur edhe ky propozim që në momentin e parë nuk jam dhënë në cilë dur. Se duket, zoti Naçosh, duket një shpjegim i huaj, duket një shpjegim shumë simplist, shumë i thjeshtzuar. Sigurisht kështu është. Jo, besojmë, po un kam pyetjet e mia tani se gazetari bën të veten ju. Jo, normale, po. Tani ka një problem të rëndësishëm në historinë tuaj politike. Ju jeni pothuajse njeriu mirënjohës në
Lëvizje socialiste ishit njeri u mirën, si shumë lëvizje socialiste në për integrim pasilim I lirë metës. Të paktën për detyrat që keni ushtruar. Ju keni qenë ministri drejtësisë, ministri ekonomisë, pra një njeri shumë, shumë I rëndësishëm. Dhe në këtë plan, tani, kemi një handikap, qëte video, unë e kapa video për të shfaqur një moment, ku Lefter Koka duke sikur dirigjon një moment shumë të rëndësishëm. Dhe ju pyeta, edhe për ju, ju pyeta, sa ko, kur është bërë kjo, kur ju ka ndërguar ju këtë video? Se kjo ishtë shuar dhe media, si shuar qëllimisht, se ata e kanë për video në bëja. Ata që ishtë aty. Po sigurisht është bërë nga mua. Video në me ka bërë Stafi Ramës, Damjani për shumë, ose një njeri aftë që bën video. Po mundi pyes dhe ata, nuk e di. Po, juve, kur ju e kanë sjellë? Se ajo është thjesht një video, apo kanë folur direkt me ju? Ja, ja, nuk... Pra, ju ja u përcollën kur? Apo ju është dashur si video për... thjesht për ta vënë në media? Po, nuk e mbaj, më në sinjerisht datën, duhet të... Jo, edhe mund mos e mbash. Po, ju ju ka ardhur si video? Sigurisht që më ka ardhur. Dhe sa kohë pas videos ju keni kontaktuar me Edi Ramën? Pas 2-3 muaj, 4 muaj. Pra, videoja ka një jetë shumë të hershme, he? Duket si diçka e stisur. Unë me zotin Rama jam takuar ditë e fundit të muaj djetëtor, se kësha takuar... Në djetëtor. Videoja 3 muaj, apo I lem 3 muaj, mos I lem 4, se thoni ju, videoja është bërë në shtator. Pra, për pjekja e zotit Rama, që është një mjeshtër I vërtet, he? Të themi të drejten, unë nuk kam parë në këto 30 vjetë në Shqipëri, një mjeshtër kaq të madh që t'i kap, t'a kap lepurin me qere. Në çdo plan. Tu s'është as problem me lepur, as problem. Jo, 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 nuk ke lepur në rast. Po ai të premton botën, e gjithë, tha një gotë raki do të në fillim me të gjitha dhe duket fillon herët kjo punë dhe këtu un kam ngul si gazetare, kupton? Është një përpjekje shumë e madhe e majorancës e Edi Ramës konkretisht që pas Lefter Kokës, njeriu I rëndësishëm, se ju njeriu shumë I rëndësishëm. Jo vetëm si me gradat që keni patur në në pushtet edhe po në parti, po dhe në qark. Pra, ju thatë që nuk më pyeti partia, po unë kam idenë që partia edhe ka patur frikë pas atyre që ka parë. Se kjo video mbriti në dorë të lësisë dhe lësia e ka shpëndarë pas taj. Po dikush e dërgoj, me ndoj unë. Dhe këtu njësë një odise, e cila zjedhë më pas, si pas me, eh? Zjedhë më pas I gjithë kë provokacion, që ju bet ju, Përfundon pastaj te kalimi juaj me njerëzim te Partia Socialiste. Në dhjetor ju takoni Edi Ramën dhe zgjidhet gjithçka. Pra, duket që ju përbëni një duet mjaft fort, të domosdoshëm, sipas Edi Ramës, majoranca tani ka kaluar 8 vjet. Dhe ai është katalizatori për këtë kalim mendoj unë. Ka ndikuar sigurisht Koka apo jo. Ju keni miqësi të vjetër me të gjitha. Besoj. Ka lidhje me zotin Koka. Jo, se ai ka një kalim të ndryshe nga ju. Jo, ne njihemi bashkë herët dhe un kam respekt shumë të madh me thënë drejtën për të gjithë. Por ai ka një, shiko, ndoshta kapesh në këtë botë ku jetojmë nasip. Jo ti, tjetri. Ai ka një histori të dhimbshme me inkineratorët e të gjitha dhe ai ishte në punë tani. Edhe mi duhesh edhe ti. Mendoj unë, ndoshta ka bojë. Zoti Rakipi, po? Edhe ju keni qenë në disa televizionet tjera. Sigurisht, dhe do vetë edhe në tjerën. Keni iku, keni ruajtur integritetin tuaj, dhe se keni bërë çështje ekonomike, apo? Diku, jo, diku, se, nuk diku e... ku ka përfunduar Më duke me se nuk e thash respekti, nuk e thash për ju. Jo, për ta kuptuar dhe tjerë, diku, kur fillon e mbaron respekti, fillon paranoja, pra, pa më thirrur fare, ti të prezentosh të tjerë, dy kandidat tjerë, dhe me keqe fare nga gjithë kandidatët që ishën në 2017, sot nuk e asnjë në qarkun e Beratit, duke pretenduar që nuk kanë asnjë lloj roli individit. Partia është e fortë, ne ja kemi lënë me vulë, me gjitha, me institucione, me kryetarët e partisë, gjithë, s'kam se të shqetësohen se lvizi një ishë deputet qofte në qarkun e Beratit. Pra, kur unë nuk përbëj një asnjë lloj problemi për LSI-n, nuk besoj se ata duhet të shqetësohen. Dhe besoj se ka që mjefton për të ta kuptuar që nuk kam ikur nga kjo se më bëna një ofertë, po të ishe për ofertë, oferta më bërë gjithë deputetëve, për mëse
dorzuar mandatin. Jo, kjo është ky kalim, shiko. Por mos e dorzuar mandatin dhe unë i kisha të gjitha mundësitë edhe për ta mbajtur mandatin. Kam mbajtur qendrimin tim dhe ndorzimin e mandatit. Unë do të qelloj me gure lësin, sepse prej vitesh tash nga 1 qershori 2008-s kam qenë pjesë e strukturës së lësisë. Jam një nga ata deputet që ka marr mandatin 2009-ën. Pra, një nga ata 4 mandate dhe unë dhe zoti Koka. Zoti Meta që mori mandatin, iku presidenti i Republikës, dikush tjetër ka patur probleme me zotin dhe ka iku. Por ne ju keni drejt. Kalimi ka morëm mandatin, ne i rezistuam gjithë presionit të mundshëm në 2009-ën. Okej, okej. Dhe nuk kishim po, pikrisht te po themun. Nga një ofertë do na bëj diku se do pimi godraki dhe ju ishit një dhe unë menjëherë do pimi godraki. Ju ishit nga njerëzit më të rëndësishëm. Kjo bisedë sot nuk do të ishte, nuk do kishte asnjë vlerë. Kalimet janë të panumërt, ha, nga njëra palë te tjetra. Ju i patë deputetën fal, patë opozitën e unë i kam shkëputur marrëdhëniet me LSI në momentin që kam dorëzuar mandatin. Opozita pra atë mandat që mora në emrin e LSI-s, ma kërkoi kryesia ekzekutive. Jo, këtu. Ja kam dorëzuar dhe e di pse përbën kontratë të re me LSI. E di pse përbën ngjarje shumë të rëndësishme. Kontratë re që ata se bën dhe unë kalimi juaj te PS, e di pse përbën ngjarje të rëndësishme. Është një lloj po themi ja ta themi në mënyrë fare të rëndomt me fakt, me është një lloj sikur pandelim Majkua, që e caktoi të 30-tin, po themi, të 21-tin, 22-tin se ka caktuar Edi Ramën Tiranë, ti ik nga Partia Socialiste. Pra, ky përbën lajm dhe unë të kam thënë në studio, kjo është arsyeja. Ndryshe po të ishte një kalim si këtë. Unë kam ikur, marrëdhëniet e mia. Zoti Rakipi, marrëdhëniet e mia me LSI-n janë ndërprerë në mënyrë tinzare. Na paranoja që mund të kenë ata kaq. S'kam unë asgjë. Si në mënyrë tinzare? Nuk keni prova ju për këtë punë? Se ta thoni në mënyrë tinzare do thotë keni punë. Në mënyrë tinzare sepse në moment që ti më thret, më dërgon përsëri në qarkun e Beratit. Unë merrem gjithë ditën me struktura dhe aty shikoj me titra që prezantoi dikush tjetër, besoj se marrëdhëniet tona kanë mbaruar kaq. Po nëse ne kemi një video në muajin shtator. Po video mund të thresësh, mund të më pyesësh, të jap dhe unë versionin tim dhe video që është çuar në rregull. Që është çuar publikut. Po diversione media, zoti, diversione mund të jetë bërë të ndryshme. Jo, po diversioni është miku juaj ngushtë. Diversione sa kemi parë. Njeriu që qesh aty është Efter Koka. Ai mund të qeshë, mund të them një ditë gjë. Po tani kjo ka ndodhur pastaj. Dhe LSI-ja tani ju mendoni që LSI-ja nuk ishte drejt dyshonte pasi pak të vitë. Absolutisht fare. Moj shtator. Fare. Nuk ju thiri ju. Fare. Domethënë e ka quajtur punë të kryer. Punë tyre mos kam unë asnjë lloj. Po ty se ndjeve nevojë të vinje të shkonje të jososhe, ore çfarë keni? Po pse ti lutesh që të lutem, të lutem zoti Vasili më fut në listë, se ju keni filluar mirë njohës ty, se pa ty unë jetoj. Se ju filluat punë në Durrës për një goxhako apo ja? Po një vit e ca. Një vit e ca punë në Durrës. Po. Më tha një ditë do ikësh. Të ikësh nga Durrësi apo të renditesh? Të ikësh nga Durrësi do kthesh në Berat, sepse unë nuk jam nga ata lloj politikanësh që dal aty dhe them që ky është i drogës, ky është i kësaj. Unë flas thjesht, flas qartë. Okej, zotë Naço, atëherë ne dhe merrem me probleme, nuk merrem me emra dhe me. Ne duhet pranojmë gjë shumë thjesht. Që këtë video e kanë ndërtuar dhe e kanë dërguar deri te LSI-ja. Është një është qëllim apo ja? Nuk e di, nuk merrem fare me atë se si është qëllim. Marrëdhëniet e mia janë në një moment që nëse do mishë kërkuar që uleshim 2 minuta, më thoshin zoti Naço, 1 2 3, edhe unë tamë. Por unë të jem me njerëzit në teren. Po mirë, ke filluar, po sigurisht ke filluar punën me strukturat në Durrës. Ke bërë gjithë atë punë. Ti komunikonje me institucionet, me partisë, më lart. Ti kujton se jo do të tregoj fotot që kanë ardhur të gjitha institucionet në Durrës. Dhe takimet që janë bërë. Dhe keni bërë takime. Dhe çka që në konkluzioni? Nuk e them sa të kërkonin ata se do qeshin ju dhe nuk do të merrem, nuk do ta qelloj me gurë LSI-n. Se po do të them unë çka kërkonte LSI-ja nga mua edhe ju do qeshni. Jo, ju thonë që kërkonte, shiko tani. Këtë tani, po tani, gjithë deputetët kërkojnë. Në qoftë se do të shikoj. Jo, çka kërkonin dhe çfarë rezultati thash. Po, nëse po ju e konsideroni këtë arsye themelore për të larguar jo, sasinë e deputetëve, jo, po ti mbledhim deputetët që kërkojnë, më falja ta mbaroj. Deputetët që kërkojnë forcat kryesore politike shqiptare, Shqipëria ka 140 deputetë, po ti mbledhësh të gjithë bën 600-700. Pra, përpara fushatë më fal, un kam bërë edhe këtë testin e mëngjesit nasip, sepse kam një grip jo këtë flamën. Të shkuar. Faleminderit, grip i zakonshëm. Se mos u tremë një kur kolegë. Yes. Apo e ke kaluar? Po sa po më qellon sa fort ti tremë nga gripi, po tremë nga ato. Jo, un absolutisht. Un bëj vetëm detyrën si gazetar. Dhe un të konsideroj, shiko, un të kam thënë studio se të konsideroj. Edhe un të falenderova thash që konsideroj. Po të sqaruar dhe pozicionin. Po është një nga gjërat që nuk e kuptoj. Thash, është sikur ti ik panelin Majkua.
Se di, nuk... A, për, e një të gjesh. Nuk e di. Padari, unë nuk i ka përshkak të renditjes, mund t'i ka dhe përshkak të renditjes. Pse qa numër të renditjes? Ju e mund t'i ka dhe përshkak të renditjes nëse për kontributin që kam dhe ti... Po tani ku i renditur aty? Në një pozicion që... Cili, qa numër? Numërin 4, në qarkun e... Ty e i dyshuar, përse? 4, 3, 7, me nërin. Në një... Bile Edi Rama, personalitetet më të rëndësishëm, partijës i ka vendosur numëra thellë, larkë. Po, në Tiranë, për shembull, ka bërë namin. Gjithandaj ka bërë namin. Kjo punë është për treguar gjithë secili se sa vlen. Se sa vlen. Po, asnjëri mos kam pranuar ndonjëherë të ma falë mandatin. Dua të them, zoti. As dua të ma japin falas, dua ta meritoj nëse qytetarët do të votojnë. Duket probleme të tjera. Nuk ka asnjë problem. Patur, domethënë që nuk e shpjegoj dot sepse nuk do më kuptoni ju, s'do më kuptojnë dot qytetarët. Është ndryshe që leadershipi i LSI-s kur vetë në bazë do thotë atyre që na i bleu, u shit, na tradhtoi, na bëri. Për plasje keni patur me leadershipin e për para largimit në momentet e fundit me zonjën Kryemadhin? Po për taktikat elektorale, për koalicione, për bashkëpunim, mënyrën se si e mendonin ata për të futur në fushatë kodin zgjedhor, shumë gjëra që ne ja kërkoni për të na shpjeguar. Tani unë nuk mund të flas më shumë, të them që leadershipi i LSI-s ka dështuar me sukses nga eksperimentet politike që bënte nga viti 2017. Pra të kesh 20 deputet, ti futesh në fund të sallës, pra atje ku rrin deputetët më të humbur, sepse nuk e leadership për të dalë dhe për të balluar. Partia Demokratike kështë 23 deputet, ne kështë 20 deputet. Pra përveç muajve të parë, nga 7-tori dhe në 10-tori, që LSI-a ishte evidente në parlament, dhe rëte ajo debati që është bërë në parlament, më mbrapa roli kryesore ka marrë Zoti Basha me Zotin Rama, prej 6 muajsh dhe gjithë deputetet tjerë vetëm hynin dhe dilin nga sallë e parlamentit, një nga ta kam qenë dhe unë hynin e dilje. Pastaj nga 7-tori bojkot dhe në 10-tor, dy seanca në 10-tor dhe dërzua mandatet. Pra ishe një dështim me sukses që të kesh një numër prej 20 deputetësh, mos ke aktivizosh, por të ndërtosh gjithë strategjin të fyrja ndaj njerit, të tjetrit, të kryeministrit, të ministrat, të Partia Socialiste, pa thëm problemet dhe jo të merresh me emrat. Erë pas e Kryemadhi ka lënë të kuptohet, pa e përmendur drejt për drejt, ju morët shumë nga LSI, e fjala për postet ministrore, nga më të rëndësishmet, por nuk dhatë asgjë në opozit. Kjo është ideja. Dhe nuk ishit në kryet betejave, ku partia kështë nevoj. Po si mund të jemë, zoti Rakipi, të vetët marë gjithë njërës të mi në bulevardin kryesor të Tiranës, dhe të flasi vetëm zoti Basha, dhe zotja Monika Kryemadhi bashkë me zotin Vasili dhe shumë të tjerë e shikonin nga podiumi leadershipin e Partisë Demokratike. Dhe unë, cila është opozita që do bëjmë? Të duhet të rokas zotin Basha? Nuk kam hyrë nga zotin Basha në politikë. Në politikë më ka futur Ylli Rakipi, kam qenë korrekt me Ylli Rakipin, po së mund më nxjerrë Petrit Vasili nga politikë. Doja t'i kja vetë. Kini vërejtje edhe për marrëveshjen me Partisë Demokratike? Po sigurisht. LSI-a u bë vasale e Partisë Demokratike. Vasale në gjitha drejtimet. Po, zoti Naçon, më fal, po. Po ja kam thënë atyre, kam thënë publikisht. Merri deklaratat e mia në 2013-2012. Roli Partisë Socialiste, më fal, Lëvizje Socialiste për integrim, dhe ky ka qenë një rol që jo vetëm e ka lënë të mbijetoj, po dhe të rritet. Ka qenë që ajo ka krijuar pushtetin herë me njërën, herë me tjetën pal. Pse pa kënaqësi me PD-n? Ju sishit po me PS-n e keni shfaqur pa kënaqësi që doni, po të merri deklaratat e mia në 2013, kam deklaruar fjalë për fjalë, ne nuk jemi vasalë të Partisë Socialiste. Hyjmë për të fituar, hyjmë për të garantuar dhe fitoren e Partisë Socialiste, ne jemi me filozofinë dhe votat që na japin qytetarët. Mbi bazën aty ndërtohen marrëdhëniet dhe koalicioni. Jo të hyjë që në momentin e parë në fushat me si vasal i Partisë Demokratike. Pra çështja e leadershipit. Pra unë nuk kam pëlqyer që të jem vasal i dikujt. Normale që për shkak të votave që do merrja, do binçat për të qenë në koalicion dhe për të bindur për shkak të ajë sa më votonin qytetarët. Por në një moment që në parlament fliste dhe vetëm zoti Basha, zoti Rama, në LSI-a me 20 deputet, s'kishte kërkun. Dhe po të merri për deklaratat nga 7-tori deri në 10-tor, mbi 10 deputet të Lëvizjes Socialiste për integrim kanë diskutuar mbi 10 herë në parlament. Kjo është çështje perceptimi pasaj. Në qoftë se unë dëshaja zotin Rama, unë do isha opozitar i madh. Në qoftë se unë do ngrinja problemet në parlament, nuk isha opozitar i madh. Unë më të them që vetëm për teatrin. Unë po e dëgjoj tani për teatrin zoti Rakipi. E kam dëgjuar disa herë në fakt. Jo vetëm për teatrin zoti Rakipi, kam qenë një nga ata deputetë të opozitës që i kanë drejtuar ministrit 42 pyetje në parlament. Sigurisht toni im nuk ka qenë i lartë,
Në prerë seansa, kam kërkuar... Nuk keni nga datë që bërtisë. Kam kërkuar që të di se qa përndodhe me teatrin, qa përndodhe me pronën publike, është në prerë seansa, mund të shikoni kronikat, janë drejtuar nga mua 22 pjetje. Pra me këtët, po thoni, zotin Naco, në cilë... Që sa ta kërkoni që mund të rethoja komisariatin, që të vinja tje, si një ushtar, unë nuk e bërë në njërë, s'kam për të bërë në njërë. Ju jeni duke thënë që në thelp, e kam dëgjuar dhe tani, në më thëmë pas jeni larguar nga Lëvizja Socialiste për Integrim, se jeni shprerë në disa media, se në Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ishte vendimarje të strukturave, por vetëm të disa personave pranë leadershipit, i që ndronin këse deklarate. Edhe paka shumë edhe tha tani, e kupton, që aty fliste vetëm Lulzim Basha dhe mbet partia... Mund t'i shikoni kronikat. Janë 10.000 tingje që ka bërë opozita në bulevard, nuk ka folur asë një nga leadershipi i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Qo dhe t'jep dhe dorën, zotit Basha. Dhe vendimarja, ju, soni, keni thënë që... Tani s'kishte leadership, tani lësia me ike në zotit Meta, nuk ishte me leadership, ta drejton dhe lësin. Por, regjia të... Po t'i shikoni kronikat, po t'i 2-3 veta nga... Ja, një kronik do. 2-3... Ja, një kronik. Personajet lësis. Një kronik që fletë të kundë... Një orë po, një orë jo... Një orë po, një orë jo të partijet demokratikës. Një kronik që ndoshtë a fletë të kundër në kësaj që ju thoni tani. Ja, të shoj. A një. Ju. Fjalla ime sot këtu është fjalla që do të mbaj dhe me një pjesë të jush kam komunikuar, do komunikoj për sëri, do jemi bashkë balë për balë për të nesër që Zotin Naco ndryshe në atë ditë në salë dhe sot po vepron ndryshe. Ne jemi forca politike e fjallës mbajtur, do vazhdojmë të respektojmë njëri tjetëri, kemi një garanci të jetë madhe në leadershipin e Lëvizjes Socialiste për Integrim që drejtohet sot, një ekip kolegjal, dhe besoj që bashkërisht me këtë ekip kolegjal dhe me zonjën Kryemadhin në krye, rezultatet tona në zjetë e arshme do jenë më të mira se ato që kanë qënë. Radha më radha shumë keqë të flisja dhe mbas Petritit, dhe mbas Lajdës, dhe mbas Norës, dhe sigurisht që jam akoma më keqë që të fola para zonjës Kryemadhi. Faleminderit. Ndryshe thoni tani dhe ndryshe thoni pak më përparave. Këtë takim me Sapash është në Durrës, Durrës, është një katakimet që është bërë 3-4 ditë dhe një para pandemis, sigurisht që sala ka qënë plotë, ka që për të vazhduar... Jo, nuk po them që ju nuk e bënit, e bënit më mirë se gjithë tjërët, por ju thoni ndryshe, nga që po më thoni tani, dhe kjo ma abit dhe duke të tu, sigur del magjia Edi Ramës, për... E? Nuk ka të bifarë. Pa po të shikoni i statutin, është një kryesi ekzekutive me 3-4 veta që marrin vendimet dhe pasaj kryesi e madhe. E thua kolegjale, Monika, e thua dynë. Të kolegjale këta tre, pra, mbase kam patur për këta tre. Jo, kolegjale, ke patur... Po mbase kam patur për këta tre. Po t'ju shpreve njeri... Po pranoj që kam patur për... Shpreve si njeri, mi kënaqë në bota të të neqë. Mi kënaqë nuk... Tani po flasim për... Do me thënë, brënda një viti kanë... Brënda një viti kanë dyshu gjithë shka. Flasim për vendime që nga dorëzimi mandateve, qiko për zërbalet e mbledhje, që nga largimi nga... Unë e di para par me ty sa i aftë është Edi Rama për ti bërë këto gjera. Ka të bëj fare me asë me Edi Rama. Ka të bëj sa që keme të tani se bënda një vidi ju thoni dy gjera kredit të ndryshme. Zoti Rakipi, në Qarkun e Beratit... Tani, ju thoni... Nga nënd kandidat që kanë qenë në 2017, i gjithë ekipi 2017, përveç njerit që është në garë sot dhe i është transferuar në Tiranë, një tjetër nuk është nga gjitha i ekip që mori 20.000 vota në zgjedhjet e 2017. Pra këtu nuk ka të bëjë vetëm me mua, ka të bëjë dhe me ata që ishte i dyti, i treti, i katri, i pesti, i shtati, i nënti në listë. Pra ka një reprezale nga gjithë ati leadershipi lokal që mori gati 20.000 vota në zgjedhjet e 2017. Mori dy mandate duke lënë Partinë Demokratike forcë tretë. Regjia ndihmon për portretin, se më shkruajnë që është pak e djehur figura. Besoj që shumë shpet juve regulloni. Pra, mbas largimit tim, ky leadership qëndror ka eliminuar nga gara, nga strukturat, pa komunikuar të gjithë kandidatët, po tani mund marrë sinkron, ju po më flisti për pjesë. Unë të pyesë, zotin Naco, sepse ju i keni qenë njeri shumë i fort i një forcë politike.
Ndyshe ju nuk përbënit lajm. Fakti Shqipëria është e mbushur. Fakti që më ka larguar pa më thënë asgjë, domethënë, mua dhe gjithë të tjerët kanë qenë më se të bindur që mjafton të vesh xhaketën në qarkun e Beratit dhe lësia i merr prapa ato vota. Inshallah merr 3 deputetë, okay, s'ka okay. Asnjë. Ja një sinkron tjetër. Sinkroni tjetër, lutem. Regjia. Do vazhdoj që të jem në kratë të matës progresive. Shqipëria nuk ka më nevoj për eksperimente politike, nuk ka nevoj për njerës që janë vasal të dikujt tjetër, ka nevoj që të përfaqësojë një pjesë të elektoratit dhe votat e tyre të shkojnë në koalicion me të matën progresiste. Pra eksperimentet janë të skaluarës. E ardhmja i përket të matës progresive. E jemi rikthyer. Pra, zoti Naço, ju tani keni, jeni e lam këtë momentin që diskutuam për raportin tuaj me Lëvizjen Socialiste për Integrim, dhe jemi në fushatën tuaj për Partinë Socialiste. Dhe ju thoni që jeni bashkuar me këtë forcë politike, sepse kjo është një parti progresiste. Pse është Partia Socialiste një forcë progresiste? Edi Rama, pse janë progresiste? Kontesti fjalës time është shkëputja nga LSI-ja si një parti vasale. Një parti që para 2017 dhe mbrapa 2017 s'ka bërë eksperimente politike, sepse unë do ta quaj eksperiment politik të dështuar, veprimin, rreshtimin, dalje nga parlamenti, pra në qoftë se kërkonte Lulbasha diçka, ne do t'i bindeshin sepse ne jemi në koalicion dhe pandaj kam përmendur shpesh fjalën vasal. Dhe ajo që ndodhi, ndoshta edhe me mua dhe me shumë të pyeta për vasale. Të pyeta. Po pra, fillojmë se kjo është deklarata ime. Me një parti vasale keni punuar. A herë me partin? Asnjëherë nuk e kam pranuar vetëm. Jo, herë me Partinë Demokratike, herë me Partinë Socialiste. Vasal nuk kam qenë. Nuk e kam pranuar as në memorien. Jo, që e ke pranuar. Po kjo parti lidhje vasaliteti ka qenë. Për mua jo. Ka qenë personalisht nuk thuhet vasal, por thuhet me një fjalë me një fjalë shumë thjesht. Kingmaker. Kingmaker. Ju keni përcaktuar qeverisjen. Dhe ti se ke thënë asnjëherë këtë, po e lem këtë vasalitet. Partner. Nuk po të pyeta për. Jo, vasal nga partner ndryshon. Unë po të pyes një gjë shumë thjesht. Ju thoni një parti progresiste. Pse është PS-ja një parti progresiste? Sepse e majta, siç është e djatha, siç qeverisin vendin prej vitesh, sigurisht qytetarët janë të ndarë në të majtë dhe në të djathtë janë pozicionuar me forcave politike. Që një telesia dhe një moment që nuk të kam e sëmit mirë kretari dhe pse ke 5 vjetë që... E Po pra të nëzirë kontekstin e fjallës... Jo, ju ndua të di pse është progresiste Partia Socialiste? Po pra, se këte e lamë dhe Që të nëzirë kuptimin e fjallës... Pra në moment që 15 vjetë eksperiencë politike, kontribut, si që kam dhënë dhe kam marrë nga LSI-ja, si që kam dhënë dhe kam marrë thash, po vetëm mjafton të marrim me inat kryetari apo zvëns kryetari dhe ty të fshihen të gjitha kontributet e kjo parti, nuk është kështu te Partia Socialiste. Pra mund të jesh në fillim të rreshtit, mund të jesh në fund, aksionet politike që ke dhe kontributin që ke, kjo forcë ti njeh se është një forcë e madhe e cila për mua nuk bën eksperimente politike. Mund të gaboj në qeverisje, mund të mos shëlqej në qeverisje, por sigurisht ka në radhë të saj dhjetra dhe mirë antar intelektual, përshkëlqyer individ, sigurisht që atëre progresistët e majtë, zoti Naço, besojnë të rishpërndarja pasurisë në mënyrë të drejtë. Këtu ne kemi një qeveri që për 8 vjet ka përqendruar kapitalin në duart e fare pak njerëzve, në duart e oligarkëve. Dhe duke rritur pabarazinë në Shqipëri. Pabarazia në këto ka rritur kulmin e këtyre 30 vjetëve. Pra qeveria Edi Ramës, që jeni bashkuar ju, nuk është as pak e majtë dhe progresiste. Se ju e thoni shpesh, pak në mos e thoni këtë gjë. Se tani ne shikojmë dhe turpërojmë. Rregull, ky është qëndrimi juaj. Jo. Qëndrimi juaj... Oligarkët i shifni ju. Për mua... Në duar të oligarkët i parat janë... Për mua, partneriteti publik-privat... Është i mirë. Sigurisht që është i mirë. Investimet e huaja direkte publike që janë vendonë, sigurisht janë... Koncesionet e tjera, si ju duke? Sigurisht janë pozitive përsa ko zbatojt ligjit. Nëse ka shkeret ligjit, nuk mund të gjukoj edhe ju nga studio. Kjo është për... Atere, ja, që farë ju thoni,
Po. Pa kohë më parë. Si them pa kohë më parë? Ja, dhjo. Që mos ketë... 4. Ja, shikoj. Ne kemi thënë që për të vëshën për bujësin, të vëshaja duhet jetë zero. Sepse ka nevoj fermeri për ta patur të vëshën zero. Por nuk e bënë kjo qeveri, sepse nuk do dhe ka një grup interesash oligarkësh të cilës sjellin furnizime nga jashtë dhe kjo përqindje nuk vjen te qytetarët, te ata fermerët, po ndahet nëpërmjet tyre. Sepse shikoni që investimet bëhen në një dorë të caktuar, investimet kanalizohen te ata që në gjuhën popullore tashmë quhen oligark dhe nuk vijnë prapë vendeve të reja të punës. Pra ju thotë nuk ka oligarkë, ju thonin pipipit janë shumë të mira, ju thonin përgjithësisht shumë të mira, dhe ndërkohë keni sharë. Ky është qëndrimi im publik dhe ky qëndrim do të jetë nesër nëse unë do jem deputet në parlament. Pra nëse do të për të votuar. Qëndrimi i parë kanë fjalën. Çfarë mendimi keni? Midi qëndrimin që unë ju anëshova. Qëndrimin që më po them që nëse do jem nesër deputet në parlament, nëse do votoj për të vëshën për artikujt e sportës, e kam thënë dhe në parlament, i kam thënë do votoj edhe buxhetin nëse ju e ndryshoni dhe e bëni 5% të vëshën për artikujt e sportës. Por në këtë takim, që unë ju nxora, ju keni thënë që qeveria ka punuar në favor të oligarkëve dhe jo njerëzve. Ky është dhe perceptimi që mund të jetë dhe nesër me atë, por në realitet... Por e sot më thatë të kundërtën. Si thash të kundërtën? Më the që pipipit dhe koncesionet janë në rregull. Dhe oligarkët nuk e keni parë. Zbatimi ligjit, që zbatimi... Që unë thash, pa kjo nuk është parti progresiste, sepse mbështet një grup oligarkë. Për qëndrimin e një dorë, pra mënyrë e financimit që bëhet në një dorë, kjo të ka të bëjë me buxhetin. Dhe unë pa parë letrat në buxhet, sot qa shikoj dhe qëndrimi që mbaj... Tani është një fjalë që ju e thoni pak më për para. Po pra e kam thënë para, e kam thënë dhe në parlament, e kam thënë dhe publikisht... Në shkurt të vitit 2020. Në shkurt për para... Ju thoni që oligarkët në shqyën. Ta thashon me fjalë këshu, po stigmatizoni oligarkët. Tani oligarkët thoni nuk janë. Ju s'janë. Kani qështë kjo parti progresiste? Kjo është bërë progresiste si parti, pse i ikni ju tani oligarkët? Ju mas je që oligarkët asë kam për t'i votuar në një, asë sot atë nesër, kur ka të bëj me kontrata dhe me marveshje. Përsa ko qështet janë politike, dhe në politikë më themë këndëvështërimi im, që për artikut e shportës, do doja që t'ishin 5%. Sa që kanë Anglia, Franca, Spanja, Italia, 5%. Për shportën ja kanë futur këti populli këta të gjithme, pa shportë asë gjithë si kanë dhe nësi. Po flasin për një tjetër. Po flasin për një tjetër. Po flasin për oligarkët. Po ju për fjallën time në parlament. Që e nga troni, sepse kjo është një vend që qeverisit nga oligarkët. Një minut. Dhe këte keni thënë vetë. Tani, mos ja u kanë thënë, thuaj një fjallën progresiste dhe të majnë në qafë këta, se këta janë... Ima nuk me njerë një qafë. Duke thënë këtë fjallën progresiste. Sepse, nëse zbatimi ligjit ka probleme, ka institucionet e drejtësisë që janë krijuar, do krijohen dhe gjithse cili do marrë atë që i takon. Çështje politike pasaj, politikat i drejton, mazhoranca i drejton kryeministri, sigurisht që me atë qëndrim që mban, do hyjë në një fushatë elektorale dhe do votohet masivisht apo do votohet kjo çështje që i takon qytetarëve. Por për qëndrimin e një dorë apo në 2 apo në 10, kjo ka të bëjë edhe me zbatimin e ligjit. Qofse një institucion 2 apo 3 shkelin ligjin, kjo çështje e institucionit, nuk është çështje politike. Tani lëvizja e Sërisë së Prindërim ka një retorikë, të paktën retorikë, dhe tani në opozitë sulmon fort oligarkët dhe, më thënë, gjithë fenomenet dhe gjithë to. Dhe zhvillim në math të pabarazisë në Shqipëri. Nuk ju duket kështu? Se edhe ju para një viti, dhe më thënë, të njëtën gjithoshit, që të gjuam aty. Kjo parti është duke menduar në këtë mënyrë kundër oligarkëve? Revizja Socialiste për Integrim. Por nuk e di, mund të jetë dhe qëndrim politik i tyre, mund të jetë dhe qëndrim që mund të zbatot nesër në praktikë. Nuk kam parë që të evidentohen në këtë drejtim. Qëndrimi im kam qenë, pavarësisht nga retorika politike, ka qenë ndryshe për të sjellë dhe në çdo rast duke zbatuar ligjin, sepse kanë qenë këta deputet dhe ky leadership dhe këto forca politike që në çdo rast kanë votuar ligjin në parlament. Pra qëndrimin dhe mënyra e zbatimit në praktik ndan një forcë politike nga forca tjetër. Për edhe senatorët në mënyrë të posaçme, që mendoni, zotin Naçon? Mund të them atë që kam deklaruar dhe në parlament, që pa parë një kontrat me sytë e mi, nuk mund të gjykoj nëse shkelu ligji apo jo. Në parim kam qenë dakord që partneriteti publik-privat të
të zhvillohet, sigurisht që në zbatim të ligjit, nëse do më pyesni personalisht, nuk kam firmosur gjatë kohës që isha në qeveri, për shkak të shkeljes së ligjit, një koncesion që ishe për të dhënë e kam anulluar vetë, dhe kjo ka të bëjmë me mënyrën se si e shikoj unë zbatim të ligjit. Si kemë bënë rjo, nuk kemi. Jo, ka të bëjmë me një rast, e kam anulluar vetë sepse kështë të bënde me zbatim në ligjit. Dhe kaq, pjesën tjetër së mund të gjykoj pa parë kontratën. Jo, këta i kanë bërë me ligj, nuk ka nevoj, i kanë bërë me ligj. I bënë me ligj, deri atje sa i mbrojnë edhe nesër, po të bjerë nga pushteti, i mbrojnë në arbitrajën ndërkomtare. Po, që është tjetër kjo? Unë kam qenë në tërë kabineti dhe në gjitha raset kam batu qëndrimin tim të cilën thashë që as do qëlloj me gur, as kam për të mzirë në i letrë për të tundur dikuj tjetër, po letrat janë gjithë në arkiv, për mua Jo, dhe për të rastin... Njifnja për kolegun tuaj, me cini kini shkuar në senator, të pyetjen e bërat qëllimt, sepse është brenda kësaj. Nuk ka rëndësi, unë nuk kam për ju. Kam bërë dhe qëndrim në parlament, në lidhje me... Tani, përse keni quajtur Lëvizjen Socialiste për integrim eksperiment politik? Ajo është një parti që ka vendosur se kush kon pushteti. Pra ka qenë një forcë shumë e rëndësishme politike, kingmaker. Erë këte, erë me Edi Ramën, erë me ku ka shkuar pushteti, Dhe pushtetin e kam bajtur ajo. Bile e kam bajtur shpesh për mendimin tim edhe në mënyrë të gabuar. Kur forca politike që kryesonte, ka bërë gjemën në këtë vend. Pra, pse është eksperiment? Se ajo ka vendosur pushtetin. E keni përmendur disa herë, shumë herë. Po pse është eksperiment? Një parti që vendos pushtetin. Tash pak më parë që në 2017-ën, Qëndrimi politikë që mbajtë LSI-a duke më sofutur në koalicion, ishe i qëndrim që për mua ishe eksperiment politikë, se ishe brënda një koalicioni dhe në 2015-ën, pra dhe në pushtetin lokal, marrëdhëniet kanë qënë shumë të mira me mazhorancën e sotme. Në bazë zgjedhjeve të pushtetit lokal, humbja disa bashkive krijoi përplasjet e para me mazhorancën, e cila kulmoi dhe në ditën e fundit që nuk ishim sigurt se do hyjmë në koalicion, se do hyjmë në koalicion, hyjmë të vetëm, Dhe çuditërisht me Partinë Demokratike, që ditën e parë që mori dhe ishe pjesë e kabinetit, ministrat e Partisë Demokratike s'kishin hipur asnjëherë në helikopter, erdhën për të shkarkuar gjithë drejtorat e LSI-s. E shoqë paske pak me Partinë Demokratike. Jo, nuk e kam dhe me, po deshe dhe për ato rezervat e mia që kam. Tani nuk të konsiderohet shumë kjo, sepse tani ti je me Partinë Socialiste. Jo, ju më pyetët eksperimentin politik. Dhe eksperiment politik ishte që brënda një mazhorance, Brënda një mazhorance që ishte Partia Socialiste me LSI-n brënda pjesë e qeverisë, hyri dhe Partia Demokratike pjesë e kësaj. Ju përdorën e si doni, por eksperiment politik për një forcë politike që ka vendosur nga do shkoj pushteti dhe ka ushtruar pushtet për një kohë shumë gjatë në Shqipëri, unë nuk e kuptoj këtë gjë, me thënë drejtën, dhe ndoshta edhe shikuesi nuk e kupton. Edhe më mirë, edhe të shkut mos e thoni këtë eksperiment politik, se nuk shkohën e kuptoj. Po nuk shkohën. Unë kështu e mendoj, kështu e kuptoj. Por Ylli Meta ka vendosur pushtetin, herë sa liberishës herë këtje. Si shkon kjo gjë tani? Se kjo nuk ka kuptim. Tani nuk ta kupton njerëzit. Për mua nuk ta kupton njerëzit. Ta thash me tre fjalë. Rreshtimi i deputetëve për 20 deputetësh pa z në fund të parlamentit. Krijimi 10 mitingje që organizonte opozita nuk të paktën t'i afroheshin podiumit eksponentët kryesor të LSI-s. Nuk e linte parti vetëm i donte si mbush stopi. Që bën dy. Dorëzimi mandateve... Jam okej. Atë e të dorëzimi mandateve. Dorëzimi mandateve, tre. Të ludem. Doreqa... Ju, dorëzimi mandateve e quani sukses apo dështim? Dështim me sukses të plot. Dështim me sukses të plot. Regjia të ludem. Sot Nasipi... Gjithë kërkojnë më shumë dhe nga ne, që kemi qënë deputet, që dorëzua mandatin, dhe personalisht, Kemi diskutuar dhe midis vetë deputetve kërë dorëzuam, basë kam humbur unë, kanë humbur deputet të tjerë, por u themi juve që jemi një lloj me ju, sepse ne nuk mund të vazhdojmë në një parlament që vetëm ngrinim dorë, apo dhe për fasad të diskutonim në parlament dhe me votat që kishin të miratonin çdo lloj ligjit në përmjet antiligjit dhe votës të tyre. Kjo qeveri, e cila nuk ka sensin e masës, dhe po të shikoni që çdo projekt ligj që miraton e ka në kundërshtim me opinionin publik, me atë që pretendoni ju. Pra, ju jeni dakord për heqjen e mandateve? Dhe tani thoni që dështim me sukses të madh. Dështim me sukses
Po se thonë të po thonit kundër të Nasip. Se kjo është inkonsekuencë shumë e madhe. Politikanët digjen, e di kur digjen. Jo kur janë ndeshmë atje, një njerëz shumë i ndeshëm. Jo, jo. Po kur janë inkonsekuent, thonë ndryshe sot, ndryshe nesër. Se tani jemi partinësialistë, po ca gjëra edhe mund mos i thuash. Jo, nuk e di, po kjo është. Jo, jo, mund t'i thoni dhe ky është. Jo, un jam gazetar, gazetar. Është qendrimi im, qendrimi jo, jo. Dhe tash. Ka ndryshuar jo. Un jam bindur. Atë ne thuaj ka ndryshuar qendrimi im. Jo, pra, jam bindur asaj kryesie ekzekutive që ka marrë të vendim, të pa analizuar, prandaj quaj dështim me sukses. Dorëzimi i mandateve ka qenë një pjesë e madhe e deputetëve që nuk kanë pranuar ta dorëzonin. Por do ishte një tradhti e madhe që ne këtë ky është dhe sensi i fjalës time aty, që qoftë për pagën time apo për interesin tim, unë të dilnja kundër vullnetit politik të forcës politike që e mori këtë vendim. Pra një forcë politike që e mori këtë vendim. Pra ju keni thënë atë thjesht pse e mori forca. Po sigurisht e mori forca dhe unë jam bindur dhe kam dorëzuar mandatin dhe s'kam detyrime ndaj asaj forcë politike. Dhe tani pas një viti gjykoni që ky është e gabuar. Është e gabuar, ka qenë e gabuar. Jo më dhe Lirmeta kështu thotë më. Po ti nuk e thën kështu. Edhe atëherë mua Ylli Rakipi i pari, kam dëgjuar nga Ylli Rakipi vet, që gabim shumë i madh isha në Gjermani, tha, gabim shumë i madh që ikëm. Po ai e ka thënë që atëherë ti e thua tani dhe kjo nuk unë e kam thënë aty ku duhet në forumet kryesore, pra sa jemi dëgjuar, pra sa më është kërkuar, i kam thënë që është gabim. Okej, okay, s'ka pse të më ngulim se tani po është inkonsekuencë. Dhe kjo është dëmton politikan. Dhe unë si mirë të them që ti, kur unë them konsekuenca, edhe po të ti kërkojnë, jo, kur unë them që është eksperiment politik i gabuar, dështuar me sukses e kam thënë dhe kur kam qenë aty. Për rësinë? Po për rësinë, pra ka vendosur qeverisin. A e mund të vendosë dhe nesëm? Qeverisin... Po e ka vendosur qeverisin, bashkë me të... Tash... Ore ka qenë minister edhe në kohën e Saliut? Po, po, kam... Ore ka qenë edhe në kohën e Saliut, minister edhe në kohën e... Po, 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 ti ke vendosur qeverisin, si që ke eksperimenti? Se gjithë jetë atende, ore, jeta tënde politike fillon më thënë, shiko, më thënë në 8 kur në 2008. 1 qershor 2008-s. 1 qershor 2008. Ta kemi më parë publikisht. Tani jemi pas 13 vjet. Ti pas ka qenë eksperiment. Po ti ke qenë eksperiment tash në 2017. Po ka qenë forca. Po ka qenë forca edhe timu. Edhe një herë, nga 2017, nga 2017. Na si jo të gjitha. Pra nga 2017, jo pra un jam korrekt në të gjithë. Nga viti 2017, nga viti vendimet kryesore që janë marrë, ka qenë një eksperiment. Okej, okej. I dështuar politik për mua, ja kam thënë inkonsekuenca se ai të po pikrisht ai të hatë gjallë. Ky gjallë. Rregull me rregull, ato që i kam thënë. Ruaj nga inkonsekuenca. Ato që i kam thënë nuk e qasin. Zoti na shoh pyetje tjetër. Ju shkoni në të njëjtën zonë, në të njëjtën qark, në të njëjtin ku keni shkuar vazhdimisht dhe keni kërkuar votën për LSI-n. Duke thënë fjalë kundër Partisë Socialiste fort. Tani çfarë ju thonë njerëzit aty? Të njëjtë njerëz, me të thënë drejtën se kur flisni kundër. Çfarë thoni se është shumë e habishme kjo gjë? Se tani do veshë do thuhet të njëjtë njerëz do të thuash të kundërtën. Si e u thua? Çfarë u thua? Pra, edhe juve pak më parë, po dhe atyre, çfarë u them në teren, futja ime në rifutja ime në politikë dhe me Partinë Socialiste, sigurisht ka të bëjë me një kërkesë të dhjetra, unë do të quaj 70 deri në 80% të ish strukturave të LSI-s, për mua, ose dhe strukturave të LSI-s, të atyre që më kanë mbështetur në LSI në atë kohë, që më kanë kërkuar të rikandidoj me Partinë Socialiste. Për PS-n të kanë thënë ato? Po, po, s'kisha për tyrë. Në gajë, se ti the nuk më... Jo, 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 ti the mua nuk më trajtuan, më quan në Durrës, më ndruan në vendin, ti the plot gjëra të tjera. Dhe ti ke ikur para syve të tjera. Tani ti thua që populli im ka kërkuar mua në Berat, populli i LSI-s. Po janë dy gjëra të ndryshme, nëse janë dy gjëra të ndryshme, kur kam filluar të jepja shpjegime, kam arritur deri në momentin që thash që përgatita infrastrukturën për të filluar në studion time ligjore. Dakor? Tani më bëni pyetje tjetër dhe të shpjegoj. Kam filluar që të bëja të përgatisja stafin, të bëja gati infrastrukturën ligjore për të regjistruar tetatimet në janar. Okej, ju kanë kërkuar. Okej, ju kanë kërkuar. Unë nuk e kuptoj këtë gjë, me thënë drejtë. Jo, po ju duhet ta kuptoni. Po e kuptoj lexuesi. Ky është kusht i falë. Edhe një herë. Bravo qoftë. Edhe një herë që ta ju thoni, ju ka kërkuar populli atje, jo populli, pasi keni ikur se nuk kanë trajtuar mirë këta. Okej, okej. Ju më pyesni që si u thonë atyre njerëzve? Janë këta njerëz që do të votojnë për mua, ai që do të votojnë. Ata më kanë thënë voto për PS-n. Pikërisht ata janë se ne kemi marrë votat një pjesë nga Partia Socialiste. Këta kërkojnë që nëse do na përfaqësosh brenda Partisë Socialiste, do të ndjekim. Ju jeni bashkuar me Partinë Socialiste rish tani. Rishta, jo rishta se për dytë.
Çfarë ka bërë kjo parti për Beratin këto 8 vjet, me thënë drejtën, ha? Ju jeni duke kërkuar vota për PS-n, tani si ju thoni njerëzve, çka ka bërë për Beratin? PS-ja në 8 vjet. Në dy mandate, çka ka bërë aty? Sipas jush? Çdo qeverisje ka të konsumimin e vetë dhe çdo premtim që bëhet, mbase nuk mbahet, jo se s'duan qeveritarët e politikanët, sepse dërsa hynë një garë dhe dërsa kërkojnë që të votë besojnë, edhe ato premtime duan që t'i mbajnë. Kemi parasysh që nuk ka shkëlqyer, duke patur parasysh tërmetin, që nuk varet as nga ju, as nga ne, pra një pjesë e kanalizim të fundit. Dhe ti më kupton shumë mirë çfarë unë jam duke thënë. Pra për 8 vjet, unë për 8 vjet, pra po flasim për 8 vjet, dhe ti mos më po fole për tërmetin dhe për pandeminë që ka të dyja njëkohësisht, gati, nuk është kjo qeverisja e Partisë Socialiste. Ne po flasim për 8 vjet. Ju qytetarët Beratit tani do të thoni çka ka bërë Partia Socialiste për 8 vjet, zotëri. Lere pandeminë. Lere tërmeti. Tërmeti plus pandemia japin një ndikim, lutem tani. Japin një ndikim në ekonomi. Po dakor, sigurisht që ka dhënë ndikim. Tani nuk ka asnjë faj Partia Socialiste. Ka dhënë ndikim në ekonomi. Zoti Nasip, nuk ka asnjë faj Partia Socialiste për që nga rutund vendi u shkon. Çfarë premtimi ka mbajtur dhe çfarë nuk ka. Tani çfarë ka bërë Partia Socialiste? Çu thoni njerëzve? Çfarë ka bërë për Beratin? Po pra, çka ka bërë për Beratin? Atë program që e ka realizuar jo plotësisht atë çka ka premtuar dhe kur ishim me ne gjatë qeverisjes 2013-2017 dhe premtimin nga 2017 deri në 2021-shin. Se për 4 vjet kemi qenë dhe ne atje. Për 4 vjet kemi drejtuar edhe ne bashkinë e Beratit. Nuk themi pra edhe ne, në sija që ishte derdje. Dhe ju bashkë çka kemi? Derdje. Nuk themi jo më vetëm. Them se problemet kanë shkëlqyer. Thashë që për arsyet ekonomike kemi tërmetin dhe pandeminë që është një krizë që sigurisht që ka ndikuar në ekonomi, ka ndikuar në turizmin që ka Beratit dhe resurset e Beratit janë turizmi. Të them një unë, zotin Naço, për shembull marrim rastin e qendrës Beratit. Sheshin Teodor Muzaka, që pësojnë ndryrë në vitin 2014, ato zbukurimet që bënë e drama e të gjitha e ke parti. Në të gjitha, jo vetëm në Berat, në programin e rilindjes urbane. U reklamon si suksesi madh e rilindjes urbane, por tani po shndrohet dhe po ndërtohet parking në toksor. Po prishet kjo dhe po bëhet parking në toksor. A është kjo një talje me qytetarët e Beratit? A është një shpërdorim i fondeve publike? Se u bë, u quajt e bërë dhe gjithë dhe tani prishet dhe bëhet parkim në toksor. Tani, si mund t'ja shpjegoni këtë qytetarëve të Beratit? Tani, ja, jemi bashkë, ose ikim nesër në mëngjes, dëgjoj dhe unë aty, si gazetar. Si ja u shpjegoni qytetarëve të Beratit të që ka ndodhur aty? Nëse kjo bëhet në periudhën më të shkurtër të mundshme, unë do ta quaj sukses të kësaj qeverisje. Që prishet ajo që është bërë fondet publike prishet. Dhe bëhet kjo tjetra? Jo, prishet zoti Rakipi. Ju merreni me sheshin e Beratit, që prishet vetëm ajo pjesa mbi të që është bërë me gurë, po, që sigurisht që ka një vlerë, por përfitimi është shumë më i madh që Berati vet të ketë një parkim. Shumë kështu që nga kjo punë prish kënaqësh mbi bucelë. Merr fondet publike, prish aty dhe pastaj bën prapë dhe bën parking. Jo, të lutem, nuk është prishur pjesa e bulevardit, është prishur vetëm pjesa e sheshit dhe rikompozimi i sheshit. Me sheshin kryesor, me sheshin që është te agjencia, te kisha, te xhamia që është rikompozimi komplet asaj lagje, unë do them që është një vlerë e shtuar për qytetin muzeut të Beratit. Okej. Okay. Në rast se Edi Ramaj u mbet zgjedhjet, çfarë do të bëni? Do të vjen që ndonin Partinë Socialiste? Ju mendoni se mos po thosin Ul Basha dhe Edi Rama që nuk i humbin kur zgjedhjet. Jo. Unë jam i bindur që e fiton. Partia Socialiste i fiton. Zgjedhjet dhe merr tani merr një mandat më shumë se 2017. La qoftë ndër male ndër gurë sistemin e Bektashinte se kem edhe po pamondin pas jush. Se Sultan, jemi në festë sot dhe të falenderoj shumë që erdhe dhe në ditë feste. Pra, lërë qoftë umbi. Umbi, më umbi. Qa do bësh? Unë personalisht do jap dorën kundërshtarit. Do t'ja njohë rezultatin. Nuk do nëzirë pretekse se e lishme, pa lishme, sepse duhet një certifikim, por unë e kam aq, jam i formuar aq në karakter, që t'ja dorën kundërshtarit politik, ta uroj kundërshtarin politik për suksese dhe do vazhdoj të bëj opozitën me atë standard që unë besoj që është një standard qytetarie në parlament, pa pyer, pa u marrë me personat, por duke marrë me probleme. Pak ditë më parë kisha në studio, kisha Ylli Rakipin, presidentin, dhe pyeta për ju. Të ndjekim sinkronin e fundit që kemi. Gjashta. Po që që i ka marrë?
Ti shohin gjithë shqiptarë kë ka marrë, ku i ka çuar. I ka marrë ata njerëz që shkojnë për shtat aty, bravo qoftë. Janë shumë të denjë për njëri tjetërin. Kurse janë njerëzve atë mbrëmje ndonjë. Jo, unë kisha menduar që për shembull Nasipin vetëm vdekja mund ta ndante nga Lësia, po këtu të ndaka Edi Rama, e kupton? Edi Rama nda nga gruaja nga Lësia. To zhvillimet që kanë ndodhur mua nuk më habisin. Dialekti bukur. M'fal. Mua këto nuk më habisin. E para, e dyta jam i bindur që Monika nuk është e shqetësuar, është e lumtur për këto zhvillime. Dhe së treti duhet jeni të qartë që këto zhvillime të regojnë degradimin e rëndë dhe të pashpres të kryeministit aktual. Sigurisht Ylli Rakipi, unë tani për gjithjeta ime ka qenë gazetar, ka qenë një nga miqtë tu më të afërt. Ndjeni ngushtë për prishjen e këtij raporti me Metën, po themi. Ta lëm tani LSI-n, Monikën apo përsa kohë Monika është e lumtur, unë s'kam se të ajë. Monika tani lumtur. Tani po them për raportin me. Zoti Meta thotë që Monika është e lumtur që un kam bërë këtë zgjedhje. Pse t'ia prishun lumturinë asaj? Tani çfarë më do të bëjë një pyetje Nasip të rëndësishme. Jemi në fushatë elektorale dhe çfarë ju nga studioja ime se erdhët në ditë feste sot për mua këtu, çfarë ju premtoni ju sot qytetarëve të Beratit? Vetëm të lutem nuk do të thuash ujë 24 orë se ka 30 vjet që thuhet që do të gjendet ujë 24 orë dhe ky është vendi më pa ujë në botë, jo vetëm Berati, nuk e di Berati sa është, sa orë ka, po është është vendi i mbushur i gjithë me ujë dhe që s'ka ujë fare. Vetëm këtë mos ma thuaj dhe çfarë ju thoni qytetarëve? Drejtoheni te kamera dhe ju thoni çfarë ju dëshironi. Sigurisht që Berati, Kuçova, Skrapari, Poliçani, Ura Vajgurore se edhe Dimali me që ka emër të ri, ka kaluar edhe në parlament, meritojnë më shumë nga gjithë klasa politike. Meritojnë më shumë nga ajo çfarë ju japim ne politikanët. Sigurisht që unë jam pragmatist në atë që them dhe bëj, nuk bëj premtime boshe, nuk bëj premtime që nuk qëndrojnë në realitetit. Unë jam një prej tyre dhe do përpiqem të jem zëri tyre në parlament për të bërë maksimumin për qytetarët e Beratit që meritojnë më shumë. Sigurisht që meritojnë edhe vendet të reja pune, meritojnë edhe rritje të pensioneve, meritojnë edhe rritje të pagave, meritojnë edhe më shumë përmirësimin e infrastrukturës në gjithë qarkun e Beratit, në rrugët që të drejtojnë në malin e të morit, sepse është një vlerë resurs natyror për gjithë Beratin, apo rrugën dhe infrastrukturën e Skraparit me Përmetin, me Beratin me Përmetin, me Beratin me Lushnjën, me Fierin, dhe sigurisht në gjitha drejtimet, Beratin meriton më shumë. Është një qytet që është gdhendur prej 2400 vjetësh, ka nevoj që të gdhendet çdo ditë nga klasa politike që është sot në pushtet, që dohet dhe nesër për të realizuar reformat, premtimet e bëra për ta udhëzuar vendin dhe për të përmirësuar jetën e tyre. Nasip, unë të falenderoj shumë që ishe me mua në mbrëmjen e sotme, në një ditë pushimi, të uroj sukses e vërtet në lojën tuaj politike, një lojë politike është për të gjithë. Të uroj vërtet suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve për publicitet dhe rikthehemi me baba Mondin. Është Sultan Evrozi sot, dita që ka lindur baba Aliu. Dhe do të jemi në një intervistë shumë interesante me baba Mondin. Faleminderit. Faleminderit.